Në Tiranë, por edhe në çdo spital rajonal, kemi garantuar shërbimin e mamografisë, një ekzaminim që ofrohet falas për çdo grua në çdo ditë të vitit. Tumori I gjirit është plotësisht I trajtueshëm nëse diagnostikohet në kohë, dhe ne kemi garantuar terapitë falas për çdo grua. Nxito të bësh mamografinë, bëhu dhe ti kampione e shëndetit. Jemi bashkë për të quar zërin tonë dhe çdo grua. Mos e lë për nesër, kujdesim për veten. Bëjmë mamografinë sot. Kontrolli I hershëm shpëton jetën. Bravo për jetën!